Të gjithë fansat në këmbë nuk e duan Butrin Timerin të shtunën në Big Brother VIP sepse nuk duan që Luizi të pësojë një tjetër goditje. Dihet tashmë, nëse ish I dashur I Kiara Titës, Butrin Timeri do të futet të shtunën në Big Brother VIP Albania. Për Luiz Ejlli do të jetë një goditje mjaft e madhe dhe për më tepër mund të jetë një ndër goditjet nëse Kiara do të pranojë të flasë dhe të bisedojë me atë ose të pranojë diçka më tepër me Butrintin. Luiz Ejlli nuk do të arritë ta më këmb veten e tij gjatë gjithë Big Brotherit, sepse ai është I vetmi person që nuk mundet të ndryshojë dot dhe për faktin se Butrinti mund të futet në shtëpi për Kiarën. Prandaj Luizi do të shkatërrohej si personazh, jo vetëm në sy të publikut, por dhe në sy të Kiarës.